Mendon ashtu, elektorati e ka një verdikt tjetër, edhe LDK-ja duhet me respektu verdiktin. Ne shkuem në elektorat, me një fuqi caktume politike në kuvend, ku lidhja presidenti me 18%. Lidhja Demokratike e Kosovës presidenti muj, që tu të çmimeve. Sa kontradiktore është Lidhja Demokratike e Kosovës vota tani ka 18. Që s'ka hiç votë, po. As ti për që s'ka s'po vej ka Vjosa Osmani. Po, ja, dëgjom, përcaktohu në konceptual. Konteksti. Është fjala për përfaqësimin për fuqinë politike ose jo. Po. Kallzo për çfarë presidenti je. Që? Nëse je për që ka fuqi politike, ka karizëm, ka përvojë, Vjosa jo, është aty. Politik ka thënë, Muja ka thënë politik. Qëndro që aty pra, politik dhe po. A politik ka thënë Muja. Qysh apolitik? Po të kuptoj presidenti i vendit apolitik. Politik, president, kuptimin e pjesëmarrjes partie politike. Me me edhe klarinetit, a me edhe piano, sa Po mirë nëse i bie pianos është vlerë shtuar, vlerë shtuar. Po, koleg, s'ka pe president jo politik. Me çfarë do situate Lidhja Demokratike e Kosovës? Po, natyrisht. Ka me qenë humbëse në qoftë se nuk jeni qeveri. Kërkohet shumicë e cilësume, dy tretat, asnjë parti s'mundet me fitue. Edhe është mirë që s'uni fiton. Prandaj duhet partitë mu ul edhe me gjetë një konsensus. Cilin konsensus? S'munën një kryetare, një kandidate 15%, 18%, 20%, sepse është një tjetër që i ka 47%. E pse po s'ka të bëjë kjo përqindja për zgjedhjen e presidentit. Për çka jemi dalë në zgjedhje? E di kush tjetër që jemi dalë në zgjedhje? E di kush tjetër që president, Muja, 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 Muja. E të Muja.